Beim Beim und Beim. Gati. Atere, unë në mënyrë simbolike, kam marrë një çadër plazhi për të dënuar gjuhën diskriminuese, diskredituese, jo etike nga një deputete e kuvendit të Shqipërisë, e cila në një nga mediet doli dhe deklaroi që ne i kemi vjedhur 11.000 metër katror tokë të marrë në mënyrë të kundraliqme për të cilën ne si deputet të opozitës kemi kërkuar të hiqet mandati, por ajo e justifikonte me faktin që të mos vinë ata nga mali për të hapë çadrën në plazh. Kjo lloj gjuhe diskriminuese duke i ndarë shqiptarët në të malit fushës apo të kodrave nuk është etike për një, jo vetëm për një deputete, por asnjë qytetar të Republikës së Shqipërisë. Ne jemi shqiptarë. Dhe ne si shqiptarë nuk duhet të përdorim gjuhë të tilla. Gjuha diskriminuese është jo vetëm se është e ndaluar, por është edhe vepër penale, sepse kjo gjuhë urrëtie ndaj shqiptarëve, duke i ndarë shqiptarët në të malit dhe të fushës, është e dënueshme edhe nga Kodi Penal dhe nga Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Ne jemi një vend i vogël, cilët gjithë jemi një lloj, jemi shqiptarë, si në Kosovë, si në Shqipëri, dhe kjo gjuhë e përdorur nga deputetja për të justifikuar paligjshmërinë, kundërligjshmërinë, vjedhjen e tokave, vjedhjen e pronave, grabitjen e pronave në vendin tonë, është jo e papranueshme, por për mua është e dënueshme. Prandaj kam marrë të çadër për në mënyrë simbolike që të sensibilizohet opinioni publik që gjuhë të tilla të mos përdoren më. Dhe në këtë rast kërkoj nga komisioneri për diskriminimin që paguhet nga taksat e qytetarëve shqiptar, por edhe nga kryetaria e kuvendit, që të marrin masa ndaj kësaj gjuhe diskriminuese të përdorur nga deputet të zgjedhur në kuvendin e Shqipërisë. Faleminderit. Do e merrni me vete çadrën edhe kur shkoni në plazh? Nuk, në plazh po, do ta marr. Po nuk më lënë me hyrë në parlament, si desha ta vej aty tek vendi i zonjës Gjashka. Mos nuk u lënë ju. Mos nuk u lënë as kur shkoni në plazh. Po s'm lënë me futje. Ha, në jug. Ta shqip, ne jemi shqiptarë, nuk besoj që se unë kam punuar dhe në jug dhe kam respekt maksimal, sepse shiko, male ka dhe në Tepelen, ka dhe në Vlorë, Shqipëria me male, nuk është se janë vetëm në veri. Por kjo e ka përdorur këtë gjuhë diskriminuese për shqiptarët ose për qytetarët që vinë nga zonat e veriut. Por në Shqipëria male është, male ka edhe në Kurvelesh, ka edhe në Gjirokastër, ka edhe në Tepelen, ka në gjithë Shqipërinë. Edhe shqyqy që kemi edhe male, sepse vendet më të preferuar janë edhe në Librazh, në Korçë, në Elbasan, në gjitha ka. Kështu që ju falenderoj shumë që më dëgjuat. Po ja lo këtë çadrën, kur të kaloj e olta jep.